Arrestimi i profesorit italian Michele D'Angelo, i cili po mbahet prej 2 muajsh në burgun e Fierit për shkak të një aksidenti të ndodhur më datën 8 gusht në rrugën Levan Fier, sipas mediave italiane mund të kthehet në një çështje ndërkombëtare. 45 vjeçari është profesor biologjie në Universitetin e Aquilas, njëherësh dhe një shkencëtar i famshëm global. Michele D'Angelo dhe partnerja e tij u përfshin në një aksident me makinë në Shqipëri më 8 gusht 2025. Të nesërmen, italianët u ndaluan nga policia dhe profesori u la në paraburgimin e Fierit pasi akuzohet për mosdhënie ndihme. Sipas dëshmitarëve afër profesorit, ai po ecte me 40 km/h dhe u gjend përballë një makine tjetër që ecte me shpejtësi dhe nuk mund ta shmangte. Autoritetet shqiptare kanë akuzuar profesorin për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor dhe braktisje të mjetit. Kjo ngjarje ka sjellë reagime të forta nga deputetët italian, që janë ankuar presidentit Begaj dhe kanë kërkuar që të ndërhyjë për kthimin e profesorit në Itali, një gjë që e kërkojnë dhe kolegët e tij universitar. Gjithashtu edhe ambasada italiane në Tiranë dhe konsullata e përgjithshme në Vlorë po ndjekin me vëmendje më të madhe rastin e Michele D'Angelo. Njoftimi i policisë nga drejtoria vendore e policisë Fier jep të dhëna lidhur me aksidentin në rrugor të ndodhur më datën 08/08/2025 në vendin e quajtur Qafa e Koshovicës, ku mbetën të dëmtuar 4 shtetas. Nga veprimet hetimore ka rezultuar se shkaku i aksidentit dyshohet të jetë ndërprerja e rrugës nga automjeti drejtuar nga shtetasi italian MA, i cili më pas është larguar nga vendngjarja. Pas përfundimit të veprimeve procedurale, specialistët e sektorit të qarkullimit rrugor arrestuan në flagrancë shtetasin italian MA, 45 vjeç, banues në Itali, për veprat penale, shkelje e rregullave të qarkullimit rrugor dhe largimi nga vendi i aksidentit. Bëhet me dije se 1 nga 4 personat e plagosur në aksident kanë ndërruar jetë disa ditë më pas në spitalin e traumës në Tiranë.